Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takoheni me mua mësuesën Teuta Zeqiri Gashi. Sot nga lënda e gjuhës shqipe do të zhvilloj një sinë mësimore me titull Ju tregoj si ka ndodhur, të cilën ju e gjeni në librin e gjuhës shqipe, faqe 88. Tani nxënës të dashur, kur dëgjoni fjalën hile, çfarë ju vjen ndërmend? Me siguri që hilja ju vjen ndërmend fjala mashtrim. Pra, hilja ju kujton fjalën mashtrim. Po tjetër, hilja ju kujton padrejtësi. Hilja, do më thënë, të jesh jo i sinqert. Të bësh hile, do më thënë, të jesh i një anshëm. Tani, besoj që e keni hap librin e gjuhës shqipe, dhe jeni duke e përcjell një sinë mësimore, a ju ka ndodhur, nxënës të dashur, që ndonjëherë dikush t'ju bëj hile, pra gjatë lojës, apo në situata të ndryshme jetësore, mendoni rreth kësaj. Me siguri se keni raste për të treguar. Dalim kështu te kërkesa e dytë. Ju doni t'i tregoni shoku tuaj se si ka vepruar një shok i juaj që donte të përfitonte diçka nga ju. Shkruani për këtë ngjarje. Ku ka ndodhur? Kur ka ndodhur? Si ka ndodhur? Pse u mashtruat? Si përfundoi ngjarja? Pra, tani ju në fletore tuaja do të bëni një përshkrim të një ngjarjeje kur ju jeni mashtruar nga dikush. Pra, jo duke ju përgjigjur pyetjeve veç e veç, por duke bërë një përshkrim në formë të një tregimi ose rëfimi. Unë kam menduar që ta filloj kështu një ngjarje. Më kujtohet një ditë shtatori dhe loja po na shkonte për mrekulli. Fitorja ishte në anën tonë pra, kur pa pritur, tani ju, ngjarjen që e fillova, mund ta vazhdoni. Pra, besoj që ju ka ndodhur gjatë lojës kur keni qenë duke bërë lojën në edukat fizike ose ndonjë lojë tjetër, por nuk do të thotë që ta vazhdoni vetëm këtë. Ju mund të shkruani edhe ngjarje të tjera të cila ju i keni përjetuar. Kërkesa me numër 3. Shkruani 2-3 këshilla për ata që bëjnë hile. Besoj që ju mund t'i këshilloni shumë mirë shokët ose shoqet tuaja të cilat juve ju bëjnë hile. Këshilla 1 do t'ishte kështu. Bëhu i sinqert me veten dhe të tjerët. Këshill tjetër. Mos lejo që hilja të jetë stili yt i sjelljes. Ndërsa ju besoj që keni akoma këshilla të tjera për t'ju thënë moshatarëve tuaj. Tani, do të bëjmë një vlerësim për veprimin e hiles. A kemi dobi nga hilja? Çfarë mendoni nxënës? Nëse kemi dobi nga hilja, atëherë ju do të shkruani majtas dhe duhet ta argumentoni mendimin tuaj. Pse kemi dobi nga hilja, në qoftë se kemi pra? A kemi dobi nga hilja? Në qovë se jo, nuk kemi, atëherë sërish duhet ta argumentoni mendimin tuaj. Besoj që jo mund ta bëni këtë, mund të pozicionoheni në njërën anë dhe ta argumentoni mendimin tuaj. Kështu arritëm deri tek detyrat e shtëpisë. Bëni një listë me rregulla të mirësjelljes. Nxënës të dashur, kaq kishim për temën ton me titull Ju tregoj si ka ndodhur. Ju vazhdoni, shkruani dhe mbaroni detyrat që ju dham. Miru pafshim herën tjetër.